Mi mbrëma mi shtë notëve televizion, ja ku jemi dhe në puntatën e arshme të Box Shëndeti. Sërish, me të tuarën speciale, ne do t'jemi dhe për të folur për shkaqet e autizmit, për edukimin prindëror, në sepse eftuarën speciale, ekspertja e psikologjisë dhe studiuse njëkohësisht e shkencave okulte, ka studiuar ose ka jetuar për shumë vite në Amerikë. Ne do të flasim për ato tematikat të cilat lidhen dhe me autizmin, me problemet ose me çrregullimet psikosomatike që fëmijët hasin. Dhe pa humbur kohë, pyetja e parë që unë do t'i drejtoj të ftuar speciale, do jetë si ishte sistemi arsimor, mund t'a quajmë, në Amerikë, pra edukimi prindëror, sepse nuk duhet të harrojmë që shteti Amerikës ka disa ligje, ka disa nene, ku mund t'a marri dhe fëmijën në pronën e ti. Pra kjo është një pronësim, mund t'a quajmë shtetëror. Përshëndetje dhe të uroj sërish miqësiardhje në emision. Dua të di pak rreth jetesës tuaj në Amerikë. Do me thënë, si ka qenë nga aspekti i civilizimit fëmijëve, ose i transformimit nga aspekti, mund t'a themi, psikosomatik ose psikosocial. Pra kjo ishte pyetja. Do me thënë, jetesa e fëmijëve, përse përket ndryshimeve prindërore, rrethit social, si dhe do ta lidhim edhe më vonë duke zaruar për metalet e rënda, për autizmin, për shpërqendrime cilat shkaktojnë dëmtimet më dhe në tru, pra transformimi në atë sistem mund të shuajmë në pjesën ose në gjatë jetesës tuaj në Amerikë. Është një kontrast mes dy vëndesh, të pak të në periudën kur unë kam ikur, sepse ne i mësuar me atë edukimin tradicional tonin prindëror dhe shumë të afërt, ku shteti merë pjesë, por jo aq, nuk është aq diktuas, si të thuash, nuk është aq kontroluas sa që është në Amerikë. Përveç jetës së varfër sociale që ka Amerika në të gjitha grup moshat. Jetë sociale e varfër? Jo vetëm në grup moshat e rritura, do më thënë në jetë sociale e varfër edhe në fëmijët, në moshat e vogla, në të gjitha grup moshat, kjo do më thënë të gjithë njerëzit që jetojnë aty e din shumë mirë këtë pjesë. Dhe një nga gjërat që u mungon njerëzve aty është kjo. Do më thënë, ne në Shqipëri kemi, ose në përgjithësi Europa, ka një tjetër sistem të jetuarit, ku njeriu punon më pak orë dhe ka në dispozicion më shumë kohë për familjen dhe për edukimin e fëmijëve, që është shumë e rëndësishme. Më parë, edukimi fëmijëve bëhej në kohë të plotë nga nëna, që do më thënë, që nga momenti i lindjes deri në reformimin si akademik edhe psikologjik, ishte aty. Sepse nëna është ajo që jep bazën emocionale dhe të jetë një karakter i fortë më vonë, një njerëz që do përballoj shumë situata të të gjitha niveleve. Dhe nëse nuk është nëna e pranishme ose ai fëmijë do ta marrë atë shembull ku të mundet, dhe do e krijojë prapë se prapë një karakter, por nuk do të thënë që nëna duhet të kalojë më shumë kohë në punë sesa me fëmijën. E gjithë kjo metodë që po implementohet në gjithë botën, nuk e di ma erdi fiks nga Amerika apo nga ndonjë vend tjetër apo kush ishte ideatori, por po implementohet kudo që domethënë nëna të jetë e barabartë me burrin në këtë në këtë aspektin e social dhe mendohet që është një barazi, në fakt nuk është barazi. Kjo është një shkatrim brenda familjes. Që domethënë në momentin që nëna kalon më shumë kohë me në punë, sesa në shtëpi me fëmijët, në atë moment rritet një fëmijë i varfër psikologjikisht dhe emocionalisht, sepse ky nuk do di ku ta marrë atë. Dhe sistemi arsimor në Amerikë ka metoda, domethënë që i jep atë iden sikur po e mbron nga çdo gjë, madje sikur do ta mbrojë edhe nga vetë prindrit, që do t'i japi atë iden që në momentin e parë që ti do kesh diçka, na merr në telefon, merr policinë, ose mund të na marrësh ne. Por pa ja thënë, dhe askush nuk ja thot këtë, as prindërve dhe as fëmijës që shikon, nëse ne do fillojmë të bëjmë këto seancat e terapisë me psikologët ose me punojësit tonë social në shtëpi për problemin që ti ke, mundet që ne të marrim në mbrojtjen tonë dhe ti mund të mos ta shohësh më as nënën as babin. Nuk ja thon këtë. Nuk ja thon asnjëherë. Vetëm vinë dhe bëjnë ato seancat terapeutike në varësi të problemit që mund të jetë ankuar fëmia, dhe ka pasur raste që i kanë marrë fëmijët. Qoftë kjo edhe në Europë ka ndodhur, në Norvegji ka shumë kohë që i ka marrë një familje 4 fëmijë.
nën kujdesin të shtetit. Un jam me metodën tradicionale të edukimit, të më thënë si që mund kënë bërë nëna tona, si që mund kënë bërë partë si tonë, që kanë krijuar me të vërtet njërës me një loj karakteri dhe një loj qëndrimi më të fort në, për të përballur jetës. Se sa një fëmijë që i besohet shtetit dhe ai është akoma, do më thënë, nuk besoj se do arri të formohet dhe do ketë trauma më të mëdha se sa t'ja besosh nënën, qoftë kjo e mirë apo e keqe, qoftë kjo problematike. Sepse pasojat në Amerikë të rritjes së fëmijëve fillojnë nga prindrit që janë kryesisht të varur nga droga, kanë probleme sociale, ekonomike, dhe fillojnë dhe këto për gjën më të vogël, do më thënë, fëmija shikon që duke e futur që në kopër, që në shkollë, atë i den që shikon, a merë në telefon, a i mendon se do e mbroj dhe do jetë më mirë aty. Pas i ikën, kë fëmi nuk kthehet më në gjendjen më parshme. Emocionalisht kjo dopsohet, energetikisht kjo është i shkëputur nga elektromagnetizmi që jep nëna dhe babai që ne të rrim mirë, qoftë edhe drejt në këmbë, sepse këto duken edhe nga postura e trupit më vonë, edhe nga shfaqja dhe nga mimika, domethënë se çfarë. Dhe mlefi që akumulon ky fëmijë larg qëndruarit dhe të pa diskutuarit me nënën dhe babait të problemit që kanë, sepse shpeshherë këto prindërit janë toksik dhe mund të mos diskutosh, por në një moshë më të vonshme ky fëmijë do jetë aq toksik sepse sa që ka shkuar, ka pasur raste kanë shkuar dhe i ka vrarë nënën dhe babain. Ose më e mira që ndodh në këto raste është fakti që fëmija ikën dhe nuk bie më në kontakt me as me nënës me babain, por që është dhe një fëmijë që gjithmonë do ketë ato pasojat dhe ato probleme që do t'i shfaqë kryesisht te partnerja ose te partneri që do ketë më vonë në jetë. Qofshin këto probleme psikoemocionale, fizike, që kanë krijuar domethënë ato dëmet, vibracionet e brendshme të organeve që i kanë dëmtuar, qoftë truri, sepse truri gjëja e parë që bën për të mbrojtur trupin, sepse misioni i tij kryesor është që t'i shërbej shpirtit dhe trupit. Edhe shumë pak njerëz e thonë këto që shiko truri, duhet ta dëgjojmë trurin dhe të bazohemi te truri, se çdo gjë truri. Në fakt truri është një gjë psikokimike që ka mineralet, gjërat, gjithë ato, nëse nuk i kanë në dispozicion nuk mund t'i besohet asati. Kështu që nuk është mirë për t'u drejtuar dhe orientuar. Atëherë ai është një skllav i shpirtit. Në momentin që nuk i shërben më shpirtit, nuk është i dobishëm për ty. Qoftë për ty, qoftë për vendin ku. Atëherë ti duhet ta ushqesh mirë. Gjëja bazë që është duhet ta ushqesh mirë, qoftë në ambientin ku ndodhesh, qoftë me mënyrën e të ushqyerit. Dhe ai tru që është në atë proces kimik fatalist, nuk mund t'i besohet dhe gjëja më faktike që ndodh është se truri neve ne lëm po këtu kur ikim. Do të thënë këtu e sjellim në formën fizike, do të thënë gjëja e parë që ne shohim është forma e trupit njeriu dhe gjithçka dhe lëm po këtu. Atëherë kjo do të thënë që nuk ishte përtej asaj botës krijuese. Është këtu për të shërbyer për aq kohë sa ne jemi fizikisht këtu. Dhe ne duhet ta shfrytëzojmë, jo ti besojmë. Nuk është çështje besimi, është çështje që ti duhet ta shfrytëzosh për mirë për të mbrojtur veten. Dhe ka një sistem automatik trurit që bën në mënyrë që të mbrojë trupin dhe sidomos lëvizjet psikomotore që do t'i duhen njeriu për të mbijetuar, do të thënë për të gjetur ushqim apo sepse kjo është llogaritur që njeriu do jetojë në natyrë, nuk është llogaritur që do jetojë brenda një kafaze siç janë gradacelat kryesisht në Amerikë dhe nuk është menduar që të shkëputet nga natyra. Është menduar si një qenie, si biri i natyrës, kur nuk është në atë kontakt me natyrën, njeriu transformohet në një qenie tjetër që siç e kemi parë, ka bërë edhe gjëra që nuk i bën asnjë lloj kafshe. Dhe sepse pikërisht vjen ajo shkëputja me natyrën, dhe çfarë bën? Krijon një lloj mburoje truri, një sistem automatik që për të mos dëmtuar trupin, dëmton veten dhe ha veten. Madje edhe në rastet e keq ushqyerjes, truri ha veten dhe kështu konsumon deri i vonë dhe fillojnë pastaj demencat, Alzheimerat apo Parkinsoni, gjërat që duken te që është gjëja e fundit që duket në aspektin fizik dhe psikomotorik. Qoftëshin këto edhe nga metalet e rënda që domethënë do përthithej gjatë asaj dhe si do t'i mbaj, sepse ti mundet që të përthithësh metalet të rënda nga shumë mënyra, qofshin këto vaksina, qofshin këto ushqime, medikamente, por mënyra se si e ka efikasiteti që ka trupi për të na pastruar dhe detoksifikuar neve është aq e madhe sa nuk besoj se do ketë ndonjë mjek ndonjëherë në botë që do ta nxjerrë saktësisht se si e bën këtë punë dhe këtë lloj krijimi. Domethënë, përshtatshmëria natyrale që është krijuar trup, shpirt dhe mendje është e natyrshme dhe lind që në momentin që ne lindim.
nuk është se bëhet më vonë. Ajo është sistem automatik dhe truri do bëjë çfarë do lloj gjëje për ta mbrojtur trupin. Për këtë është, më thënë për në aspektin fizik. Në aspektin se si do sillet, se si janë bërë ato propagandat pastaj që oh, ky ka trup, ky s'ka trup, është komplet sepse neve nuk se është ajo që e sa e përdorim trurin, se është një teori tjetër që se ka përdorur trurin fare. Në fakt, në momentin që ne e përdorim, harxojmë, sepse nuk kthehen më. Ne dim që ato nuk kthehen më, qelizat që do harxohen. Dhe fakti ne në Amerikë sidomos, konsumimi ushqimeve që janë të patrejshme, gjysmë plastike, ka bërë të mundur që të harxojë aq shumë nga qelizat nervore që ndodhen një pjesë e tyre në stomak, sa që nuk munden këta njerëz të kenë një farë intelekti, jo, por edhe të komunikojnë si qenje sociale. Këto janë, më thënë, në kontekstin shablon, do më thënë, janë kanë një proces gati robotik shumica e popullsisë në Amerikë. Sa që ti, sikur ke një moshë 60 vjeç, sikur e ke 60 vjeç, flet dhe sillesh për njësoj. Pa asnjë lloj nënkuptimi, do më thënë, nëse do thua diçka, nuk e nënkupton dot. Ai duhet që specifikisht ti thuash për atë gjë, sepse nuk mund ta nënkuptoj asgjë. Është bërë, domethënë specialist vetëm për një gjë. Askush nuk shkon për te asaj. Thotë, nuk e di atë. Unë nuk di nga këto gjëra. Domethënë, më kanë thurtë një rast kur tekniku i internetit do instalonte internetin në shtëpi dhe më kishte lëvizur pak dera dhe doja ta spostoja. E thash, do më ndihmosh pak sa ta vë pak në vend? Oh, tha jo, për atë duhet të thrasim ndonjë specialist, ndonjë teknik, ndonjë gjë. Thash, wow, po nuk është nevoja se unë do ta lëviz vetëm duhet pesha që ta balancoj, duhet dikush tjetër. Ua, tha, sa ditë ke, sa gjëra ditë ke, këto nuk janë gjëra për të ditë, këto mund t'i bëjë kushdo. Nuk janë, do më thënë, ata e mendojnë që çdo gjë ka specialitetin dhe fushën e vetë, do më thënë, të veprimit gjithë se cili dhe imi të ndarë. Do më thënë, një njëri kur futet në atë sistem, gati nuk del më dhe i ke të lindur dhe të rritur aty dhe në qofë sa i ka filluar të punoj të kasa e supermarketit, a i aty do plaket. Nuk do që të mësoj më shumë, nuk do as të evoloj, as gjë shumë i kënaqur me jetën që ka. Dhe kjo lumturi në dukje është një lloj kavje, një lloj specie laboratorike që po duan ta shpërndajnë kudo në botë. Ne në Shqipëri mund të jemi fundi i fundit që në dukje për botën jemi të pacivilizuar apo të egër. Ne në fakt jemi ata që kemi ruajtur traditat dhe natyrën brenda nesh. Domethënë atë çfarë natyrshëm vjen te ne, shpirtin, që duhet me mbajt gjatë gjithë kohës njësoj, nuk mundem ne t'i shërbejmë trupit, t'i shërbejmë këtij individi apo atij individi, apo këtij sistemi apo atij sistemi. Se ndryshe do jemi thjesht një proces, një riciklim, domethënë ha, fli dhe vdis. Kaq, pa bërë asnjë lloj gjëje dhe ti do përdorësh tamam si skllav. Domethënë nëse skllavërit më parë ishin në më pak, tani janë më shumë, sepse janë në fusha të ndryshme. Dhe më thonë, ne destinohemi të bëjmë një punë dhe të plakemi aty, dhe të vdesim aty në atë punë. Dhe më thonë, është një, gati, disa njerëz e adhurojnë ta kenë këtë fat. Dhe thonë, o, sa mirë gjeta një punë, tani do rri aty dhe jam shumë e lumtur. Pres kur dali pensioni, do më thonë, rrogën në fund të muajit. Do ta koordinoj jetën në bazë të këtyre të ardhurave. Edhe pastaj në fund ankohet, do më thonë, to nuk ankohen në sistemit kur. Kto janë ankohen njëri tjetrit. Zakonisht janë ankohen në kafe, zakonisht ankohen, do më thonë, që s'më del rroga dhe në fakt nuk përmirësojnë veten, nuk mundohen që të përmirësojnë dhe të ecin në fusha të ndryshme sepse nuk është e ndaluar. Nuk Zoti nuk e ka ndaluar që ti të mund të marrësh pjesë në të gjitha fushat që ti të vjen nga shpirti për të mësuar dhe ti do të marrësh pjesë. Nuk e ka thënë askush, ama shkenca, feja dhe shteti janë një sistem, janë triniti. Ajo trinitia e famshme që bën të mundur që njeriu të rrijë brenda këtyre konturave dhe mos të shkojmë tutje, mos të flasim më shumë, mos të mësojmë më shumë. Kjo është kot, po ti shikosh njerëz tani për këto që flasin, ua, po kjo ç'ne me këto gjëra? Ky duhet të jetë këtu, domethënë sipas këtij sistemi, njeriu që ka lindur në një sistem skllavi duhet të rrijë skllav. Dhe ai që ka lindur i pasur duhet vazhdoi i pasur dhe këto duan të bëjnë të pasur dhe të varfër në ekstrem, që ti që je këtu do rrish këtu. Dhe prandaj shpesh herë propaganda nëpër filma, nëpër Hollywood bëhet gjithmonë për këtë faktin që ato mbretrit, ato kështu, ato kontradiktat që pse u martua me atë të pasurin ose ato filmat e bukur që shikose mori atë princin. Ajo ishte e varfër për u martua me atë. Çfarë nxjerrin këto? Këto nxjerrin atë që sapo tham që shiko çfarë lloj mund të bësh ti mund të martohesh me atë, ndërkohë që mund të mos jetë ëndra e imja ose ndonjë vajze tjetër që të martohet me princin, sepse ajo nuk do atë jetë. Do një jetë tjetër lirë.
si duhet të konturohet në ato, kush sa gjëra atia me madhe është të kesh një pun, të shkosh në shpi, të flesh gjumë dhe të konturosh jetën, më thënë me ato fundjavat që të dalësh, dhe ti duhet të arktohesh për ditë, ti duhet jetosh për ditë, pse duhet të presësh fundjavën për të dalë. Kjo është fix për njerëzit e varfër dhe sklever, të më thënë që duan të na bëjnë të gjithë njësoj, ndërko ata vetë festojnë për ditë. Kush nga ata ka qenë në të njëjtat shkolla dhe në të njëjtat punë që kemi bërë ne? Asnjëri. Amane vetë na tregojnë që ti duhet të shkosh te kjo puna, duhet të bësh këtë gjë. Pse vetë nuk e bëjnë? Domethënë është si puna e atij ushtarit që ti thua bëj këtë, bëj këtë, bëj këtë, ndërkohë ti je një shembull tjetër, ti je një adhurim. Domethënë ti kthehesh në një figurë që të adhurojnë për jetën që bën. Domethënë ti ke 4 Ferrari, ke 4 shtëpi, ti shkon me pushime dimër ver, domethënë që të arrish ti këtu, ato të japin idenë që ti duhet të strapacohesh dhe të punosh aq fort sa gati gati të iki gjithë jeta dhe gjithë kursimet dhe çdo gjë të iki, domethënë të ti dedikohet kësaj gjëje. Në fakt nuk është kështu. Se është krijuar ajo ideja se neve jetojmë vetëm një herë dhe me këtë ide e manipulojnë gjithë masën duke i thënë ne jetojmë vetëm një herë, atëherë ti në këtë jetë duhet të bësh të gjithë të pabëra. Ti mund të vrasësh, mund të presësh punë madhe vetëm një herë është. Në fakt nuk është kështu. Ne kemi ardhur, nuk e di se sa herë, dhe kjo mund të jetë cikli i fundit që ne vim në tokë. Dhe nëse nuk e bëjmë edhe këtë herë mirë, mund të mos vim, dhe gjithë lufta bëhet për shpirtin, sepse hera e fundit që shpirti mund të rilindi. Dhe nëse në të gjithë nuk bashkohen për të kuptuar çfarë po bëhet, të gjithë do mendojnë idenë që është politike, është çështje lekësh, si mund të jetë politike dhe çështje lekësh, kur lekët i prodhojnë po ata. Më thënë që s'pas ka lek, ok, si do fillojnë, do më shpjegojnë pastaj me ato termat ekonomik, shiko se jo kjo, se nuk do t'i nxjerrin as gjikundi. Çështja është që, nëse ne nuk jemi në të njëjtin nivel energjetik, që të rritim ato frekuencat tona për të jetuar më mirë, për të dashur të jetojmë më mirë se sa kemi jetuar deri tani, dhe nëse nuk e kuptojmë që të gjitha ato deja vu, të gjitha ato momente që secili mund t'i ketë parë në ëndër, ose ju ka ndodhur të gjithëve që të shikoni, sikur e kam parë, sikur më ka ndodhur kjo, ose ku e kam takuar këtë person. Të gjitha këto janë fiks ato momente që ju përsëriten ajo që ju ka ndodhur më përpara, që keni ardhur dhe herë të tjera. Atëherë duhet që të zgjoheni dhe të hapni sytë që nuk jeni për herë të parë këtu. Dhe mund të jetë hera e fundit nëse nuk e vlerësoni shpirtin dhe nuk keni ardhur këtu vetëm për një herë. Do jetë vetëm një herë, domethënë do jetë vetëm kjo, nëse ju nuk bindeni asaj që keni, asaj ndjesisë dhe emocionit primar. Sepse vetëm një herë ju flet, ndërsa truri do flasë non stop. Mendja është elektrike, ju flet non stop. Ai shpirti një herë flet. E nëse e shtyp, do bëhet edhe më i zbet, edhe më i zbet, edhe më i zbet, saqë nuk do t'ju pasqyrojmë, edhe në fytyrë do t'ju iki gjithë ajo drita e shpirtit. Dhe këtu do duket pastaj që pse ka shpirt, s'ka shpirt. Për sa herë që ti do bësh një sakrificë materiale që Amerika këtë e imponon jashtë masë, në masë, që domethënë nuk të pyesin si jep, të pyesin sa lek bën. Sa bën në muaj, sa bën në vit. Dhe, kur të pyesin për këtë, domethënë që janë në planin material, për sa kohë njerëzit jetojnë në këtë planin material, nuk do arrin dot të kurt që të kënaqin shpirtin. Janë me këtë idenë, domethënë që po bëm kaq lek, do jemi mirë. Okej, çfarë do bësh më mirë? Do blesh dy makina më shumë? Do hash pak më shumë? Do blesh një tjetër makinë më shumë? Në fakt nuk po e dëgjon fare shpirtin dhe arsyen për çfarë ke ardhur këtu. Nuk je as në nivelin që të kënaqesh dhe të shikosh me vërtet atë dritën që reflekton edhe të shohësh dhe të tjerët mirë për rreth. Shumica e këtyre nuk duan as të shohin dhe të rrethojnë nga njerëz që janë mirë. Është ajo ideja që po s'kam unë, mos ketë asaj. Në fakt që po të ketë ai, unë jam okay, sepse të paktën nuk do më kërkoj mua dhe unë do jem shumë mirë. Dhe do si më thënë, është ajo energjia që shpërndahet dhe infektohesh në qoftë e mirë apo e keqë, në qoftë e keqë, do infektohesh edhe ti, si mundet të gëzohesh në qoftë se dikush është keqë, sepse do të ndodhe edhe ty shumë shpejt, në qoftë se e në të njëjtin ambient, në të njëjtin, unë nuk e kuptoj, sepse këtu në Shqipëri shikoj një dhe një loj disniveli të papar ekonomik, social, kulturor, sa që, do më thënë, në një shtëpi, ose një shtëpi ku ke një vilë, një gradacel të papar, poshtë aty mund të shikosh njerëz që gjunaf gërmojnë nëpër plera, nuk kanë shtëpi. Dhe ky personi që ka jeton në këtë luksin e papar është kaq i lumtur. Për çdo sakrificë materiale që njeriu bën, humbet një pjesë nga shpirti. Për çdo sakrificë, çdo lloj gjëje, edhe momentin kur ti arrin ti kesh gjitha këto dhe do t'i thuash kujdo. Shikoj se un kam bërë gjithë këto sakrifice, kam këtë, po disa kam vuajtur un për atë.
ka vuajtur, ai kujton vetëm vuajtjet, vetëm çaj si e ka shtypur shpirtin, si e ka keq trajtuar, vetëm këtë kujton. Nuk kujton se si mund të shpëtoj nga kjo dhe të bëj diçka të mirë për veten më në fund. Okej, arrit këto tani ndrysho. Jo, nuk ndryshon, sepse shpirti ka ikur, është dorëzuar dhe pret vetëm momentin fizik që të mbaroj dhe do të dalë një shkak apo një arsye kur ti ke mbaruar të gjitha arsyet e të jetuarit. Domethënë nuk të ka ngelur asnjë arsye fillestare me të cilën erdhe, që të jetosh në vazhdimsi. Atëherë në një moshë kot fare 40 vjeç, 27 vjeç kam ndek njerëz, domethënë që kanë pasur të gjitha gjërat dhe kanë ndekur. U kry misionin, nuk i shërbeu vetes ai. Erdhi, mbaroi punë, iku. Edhe thua po si vdiq, do sajot një shkak, overdose, aksident. Ka mënyra se si është planifikuar që nga lart se si do iki ky njerëz që nuk i shërbeu vetes vet, ose komunitetit ose shpirtrave të tjerë të vuajtur për qark që askush nga këta nuk bën asgjë të mirë. Janë kthyer në mostra. Është për të ardhur keq. Në Japoni dhe në Kinë që po flisnim pak më parë, që këtu i kanë drejtuar njerëzit që ju duhet bëni vetëm diçka që u themi ne, që u induktojmë neve. Pra një punonjës që mund të punojë në administratë, vetëm në atë punë duhet bëj. Një person i cili ka një fushë të caktuar, vetëm tek ajo fushë duhet drejtuar. Nuk duhet shikoj absolutisht në drejtimet e tjera. Në Japoni janë njerëzit shumë kërkus, shumë shkencëtar, dhe zakonisht punimet më të mëdha, botimet shkencore, revistat shkencore, cilat vijnë nga mjekësia, edhe nga fushat e tjera të shkencës, vijnë nga Japonia. Edhe u thash edhe pak më parë këtë që një elektricist në Japoni studionte qelizat e zemrës. Në terminologjinë mjekësore këto quhen kardiomiocitet e zemrës. Pra një elektricist që këtu në Shqipëri nuk bëhet fjalë absolutisht që një punonjës i thjesht, qoftë një sanitare, qoftë një punonjës që punon në administratë, një punonjës e thjesht, një shitse, mund të punoj në librari, në fabrik, pra kudo. Të bëj një studim të tillë absolutisht nuk është e mundur, pra është e pamundur me kuptimin e flotë të fjalës. Pra elektricisti punonte, kishte informacion dhe vinte puna që këtë donte ta certifikonte ose donte ta shpalose në një komunitet me mjek, me shkencëtar dhe me persona që kishin një orë në mjeksi. Dhe për këtë u certifikua, pra studimi, informacioni ti i madh, mendja ti brillante. Ishte i vlefshëm dhe u certifikua për atë punë. Këtu, nëse një person ka një mendje brillante, këtu ai person shuhet. Ja. Nuk mund ta bëj dot synimin e tij, sepse të gjithë njerëzit e kanë një synim. Të gjithë njerëz, pra çdo njeri është mund ta themi mjeshtër në një gjë që ai mund të bëj. Mund të jetë mjeshtër ose një artist në pikturë, në art, në mjekësi, në filozofi, në shkencë. Është një talent ose një masterizim që vjen edhe nga eksperiencat e mëparshme që ai diku e ka bërë atë me patjetër dhe do shkoj patjetër në të njëjtin kanalizim. Nëse jetën e kaluar ka qenë doktor, mbase siç i ka ndodhur elektricistit, është elektricist, po ai mbase në jetën e kaluar ka qenë doktor dhe do shkoj prapë aty ku e ka atë eksperiencën e vet fillestare, shpirtërore. Edhe do kanalizohet shpirtërisht në atë gjë që ndjen. Nëse ti ja privon, ti je këtu dhe ti nuk mund të shkosh më tutje. Sistemi në Amerikë është gjoja sistem demokratik, por është një nga vendet më komuniste për sa i përket socialitetit, domethënë të gjithë masa bën të njëjtën gjë. Kjo çfarë domethënë është komunizëm. Nëse të gjithë veshim të njëjtën gjë, çfarë domethënë kjo është komunizëm. Nëse të gjithë ham të njëjtën gjë, është komunizëm. Nëse njerëzit han tre vakë, është komunizëm. Pra është një lindur e komunizmit. Ata domethënë kënaqen me gjëra që neve çuditemi, domethënë ato nëse han një vakë të mirë, janë shumë të lumtur. Leqe ushqimi është skandaloz, nuk bëhet fjalë që të përmbushi nevojat për të ngrënë, se siç e dim që njeriu ha më shumë pikërisht atëherë kur nuk është i ushqyer, sepse nëse ti plotson nivelet e mineraleve dhe vitaminave me një mol, ti nuk të hahet më asgjë tjetër, aman nëse ti je i pa ushqyer, trupi çka kërkon? Sheqer, se mendon që aty e realizon ngopjen. Ai nuk di të thotë që shiko filan vitamin ndodhet në filan frut apo perime apo dhe thot ha këtë dhe se u plotsove. Fizikisht dhe energjetikisht ti ha prap më shpesh e më shpesh derisa ndjehesh i ngopur dhe si mund të prodhoj
njerëz brillant, një tru që është i ushqyer vetëm me sheqer dhe nuk ka trupi, nuk ka asnjë vitamin, nuk ka asnjë mineral që i duhet trurit. Truri do gjakun më të pastër, truri do gjakun më me shumë vitamina minerale në mënyrë që të funksionojë dhe të hapi edhe qarkun, qarkun rënj dhe qarkun e kurorës që po, çakrat. Të gjitha çakrat të jenë në të njëjtën balancë dhe qarku kurorës dhe gjendra pineale të jetë hapur, të jetë pa ato kalcifikimet. Domethënë ti ke një shishe ujë në Amerikë, nuk e shkruan çka brenda, nuk e dim ku mbushet. Është e vështirë për gjetur një ushqim tamam, domethënë derisa ti di zbulosh se ku ndodhe, se ashtu je toksikuar një herë. Je bër për spital, por që nuk e di. Vetë Robert Hooke, cilit unë kam lexuar shumë, dhe Avicena ka qenë mjek turk, ka qenë mjek shumë i madh, ku literaturat e tij jepen në Oxford, jepen në Harvard. Jepen edhe në shumë universitete të Bostonit që janë universitete të degëve të mjekësisë. Pra, ky Robert Hooke ka zbuluar qelizën rreth viteve 1660-1650 dhe nuk ka qenë as mjek, s'ka qenë as infermier, pra ka qenë një person, ka qenë një kolos dije, përmbante dije studius. Pra, ai ishte brum. Dhe erdhi një moment, pra erdhi një shkëndije elektrike ku me anë të mikroskopit të korave të lashta, mund të shojmë, bëhet fjalë për viteve 1660. Ai pa diçka me mikroskopin e tij. Pra pa një qeliz, e cila kjo i bëri shumë përshtypje se çfarë ishte kjo dhe ai nuk e dinte që pas shumë vitesh, pas shumë shekuish, emri i tij do bëhesh kryevepër botërore. Pra e përmenda edhe më parë që ai nuk ishte as mjek, nuk ishte as filozof, thjesht ishte një njeri që ishte studius, dëshira e tij e madhe, brillante, dhe fatkeqësisht sot emri i tij nuk përmendet nga asnjë mjek. Pra çdo mjek, çdo hallk e sistemit shëndetësor, figurën e tij duhet ta ketë në çdo, pra në çdo dhomë, çdo spital duhet ta ketë, sepse fal ti sot është zbuluar qeliza, janë zbuluar organelet e qelizës, të cilët janë disa retikulume endoplazmatik, rizozomet, mitokondret, centriolat, mikrotubulat, mikrotrupzat e tjerë. Pra, fatkesia më e madhe e sistemit qëndron se këta bëjnë që të harrohet historia. Pra, historia e cila harrohet ripërsërihet përsëri. Pra, kthehet përsëri. Dhe bëhet gabim. Dhe bëhet gabim, pra njeriu as nuk merr mësim. Dhe ngel në vend. Nuk ka evolucion. Nuk ka evolucion. Dhe ne tani jemi në një proces fillim evolucioni që do marrë për masat një revolucioni. Që mundet që të arrijë nga viti 2023 të arrijë kulmin e vet. Dhe pas atij kulmi gjithë kjo sipozie njerëzit, gjithë kjo informacion, gjithë kjo nuk duket si kaos, sepse njerëzit kur i thua kaos, mendojnë kaos në ndonjë gjë apo apokaliptik. Shkatrimin e botës, presin sikur një asteroid do bjerë në tokë. Që të jetë në aspektin fizik dhe të manifestohet në aspektin aspektin material. Që do të thonë duke marrë këto për masa, atëherë do ta kuptojnë. Ndërkohë që ne jemi si qeliz tani, që jemi duke qeliza të ndryshme që ndahemi, siç do fillon krijimi. Po, po, mitos, ndarje. Po, ndarje, të gjithë jemi të ndryshëm, dikush flet diçka, dikush një tjetër, të gjithë jemi të kundërt. Po ta shikosh, ti nuk mund të takosh dy njerëz që mendojnë njësoj, që flasin njësoj në lidhje me realitetin ose diçka të vërtetë, sepse ashtu janë mësuar, ashtu i kanë mësuar njerëzit që të mësojnë këtë gjë dhe manifestohet kjo në aspektin social te fëmijët. Do ta shikosh ti si manifestojnë sjelljet e të rriturve, pavarësisht se mami i ka thënë mos e bëj atë, ai do ta bëj sepse ai manifeston atë që pa. Por kemi në këtë kontekst tani që të gjithë ky shumim dhe gjithë kjo lëvizje është energji. Edhe energjia ka për masa të mëdhaja që mund të jenë shkatruese dhe krijuese. Ne tani jemi në procesin e mitozës që po ndahemi. Dhe kur arrin pastaj shumimi dhe bashkimi, krijimi i asaj qelizës, atëherë fillon kulmi dhe atëherë fillon evolucioni. Ne deri tani nuk kemi qenë të evoluar. Është kot që ne do të themi ne kemi një arritje shkencore apo arritje shkencore. Sidomos në Shqipëri unë nuk shikoj ndonjë arritje shkencore, nuk shikoj ndonjë shkencëtar, nuk shikoj ndonjë grup shkencëtarësh që të marrin pjesë në studim. Tu vetë Akademia e Shkencave nuk ka asnjë botim shkencor, bëhet fjalë për një. Kam dëgjuar kur zero. Dhe kam dëgjuar vetëm vjet apo diçka e tillë në lidhje me ndonjë nga këto gjërat e Covidit, nuk e kam dëgjuar fare që ekzistonte, nuk e dija që ishte. Dhe përderisa nuk e kam dëgjuar, domethënë që nuk kanë bërë ndonjë gjë që
ashtu, ose dhe nuk transmeton, nuk e dim, por e kam në kontekstin që njerëzit presin diçka në planin material fizik që të manifestohet dhe të bëj boom. Ndërkohë, ne jemi në planin shpirtëror dhe evolucioni të vi shpirtërisht në mënyrë që të manifestohet fizikisht, siç dihet. Ne, do më thënë, jemi këtu prej shpirtit dhe ai nuk duket, nuk do më thënë që nuk ekziston. Për sa kone e kemi, ne do mundohemi të manifestojmë fizikisht atë çfarë ka shpirti jon, çfarë ka brenda. E, nëse dikush nuk e bën, do nxjerrë më të këqijat e vetes, që do t'i shpalosi ato në ambientet ku rri, në punë, në shkollë, me shokët, me miqt, dhe këto njerëz do t'i shikosh të mbledhosur dhe nuk mund të ashtu, por nuk është për t'u mërzitur, sepse është ai momenti që gati-gati është faza finale, që do të thënë pas gjithë të kulmi, kaotik, në përbërje në krijimtarinë e çdo njeriu që vjen së brendshmi, do arri faza kulminante dhe pas kulmit të kaosit fillon rënja. Dhe rënja nuk do më thënë që do bjerë drastikisht dhe do pësojmë në apokalips. Por rënja dhe neutralizimi i çdo gjëje të tepërt, që do më thënë qofshin të të mira, qofshin të këqia, po zakonisht janë të këqia. Ne nuk pëshojmë në një gjë të mirë, kështu që gjithë kënë neutralizimi do filloj besoj viti tjetër, si që dhjetë viti ose numri 23, 2023, shi është numri i iluminimit. Është numri okay, është krijuar organizata Illuminatit, por qëllimi i organizatës Illuminatit në vetvete nuk ishte ajo organizata kanibalistike siç është bërë tani që me atë emër luhen shumë gjëra. Po, madje iluministët më të mëdhenj ka qenë Leonardo da Vinci, ka qenë Descartes. Ka qenë si përmend askush, madje. I shoh edhe sikur ka bërë për diçka. Referohemi po atyre, referohemi po janë Sokratit, genit, po Platonit, janë po kolosat, Da Vinci-t, po Da Vinci-t, Sokratis, atyre, Descartes. Iluminati ekzistonte, lindi bashkë me njeriu, lindën njerëzit iluminat. Dhe iluministët, ndriçuesit e dritës. To ishin iluminat, to lindin të tillë. Dhe krijohen organizata pikërisht për t'i vrarë këta, jo sepse janë iluminati që dinë gjithë sekretet e Illuminati mund t'jemi dhe ne, pra do na kish kuptohen në sigurinë ne jemi ulimi, po dhe ne, po iluminojmë dritë. Në një kontekst një fushë të caktuar, ne jemi iluminat, dhe ti kusht tjetër ne jemi presim që të vi dhe të bëj po të njëjtën gjë, dhe ne këto po mundohemi të themi dhe të krijojmë në këtë vit të fundit të kaosit. Që është viti i fundit. Dhe duke krijuar efektin simbioz, pastaj do fillojnë gjërat, do neutralizohen dhe do bashkohen të gjithë ata që do mendojnë të njëjtë, sepse do ta gjejë një pikë bashkimi. Ndryshe nuk do ekzistonte krijimi, ndryshe do ishim shfarosur, nuk ka kuptim. Atëherë këtë mundësi që ju ka dhënë krijuesi të paktën që ju ka sjellë dhe këtë herë, mundohen ta shfrytëzoni mirë, ta bëni mirë, ta shpalosni më të vërtet atë që keni në shpirt, se unë nuk besoj se shpirtrat në vetvete janë të këqij. Unë nuk kam menduar asnjëherë që ka shpirt zi apo ka kështu. Ti e lejon që shpirti të bëhet i zi, ti e lejon që dikush të mposhti shpirtërisht, të manipulojë shpirtërisht, të shtypi, edhe normal që atëherë shpirti jot të bëhet i zi. Ti nuk je më ti. Po, e vërtet. Edhe truri Einsteinit peshonte shumë pak, por në trurin Einsteinit, pra kjo punë nuk është tek sasia, po është te cilësia. Kryesoria është te cilësia e një produkti, jo te sasia. Truri Einsteinit faktikisht peshonte më pak gram se sa normali. Po, në trurin Einsteinit kishte më shumë qeliza glia. Pra, qelizat glia janë ushqysit e neuroneve ose ushqysit e qelizave nervore. Në mënyrë që mos të vdesin po, qelizat, mos të pra, zëri ajo Alzheimeri e këto. Bravo, Alzheimeri, po. Parkinsoni, patologjit neurodegenerative, po. Patologjit karcinomatoze, intraaksiale apo ekstraaksiale. Pra, gliat mbështesin, ushqejnë dhe rrethojnë këto qelizat nervore, të cilat janë oligodendrocitet, janë ependimomat, janë madje oligodendriocitet, cilat ushqejnë qelizat e sistemit nervor. Dhe kjo punë nuk është se sa i madh është personi, po është se sa informacion prodhon ai person, sa cilësor është ai person, dhe nuk qëndron se sa ku ta dim se sa gjigant është ai person. Sepse pra, puna qëndron që vjen në ekspansionin e trurit, sa neherë ne mësojmë gjëra të reja, është që vjen nëse ne kemi mundësi ta përballojmë, nëse ne kemi ato qeliza në dispozicion, por nëse ti nuk i ke, ti nuk mund të mësosh. Dhe shumë njerëz kur tentojnë të mësojnë gjëra të reja dhe gjëra që janë për ta të panjohura, kanë dhimbje. Truri po nuk u stimulua plaket, ka, neuronet plake dhe nuk rigjenerohen dot më. Ka dhimbje dhe ka një stres dhe mbajtje dhe nevrikosje, sepse nuk mundet ta përballoj dhe ai në vërtet nuk i kanë dispozicion ato qeliza për ta marrë ato informacion. Kështu që ne nuk mund të përpresim nga një tru që themi ne tru i vogël,
mendi vogël ose kjo është fjalë, por në fakt përshkruan ato që ne duam të themi në kontekstin fizik, po. Që gjëja, domethënë, nëse nuk e ke në dispozicion, ti nuk mund të shtosh dijet ose nuk mund të kesh vend për to. Ti ose duhet heqësh diçka që e ke mësuar gabim, që në mënyrë ti lejosh gjërat e reja që të vinë te ty, ose ti duhet të kesh aq fuqi fizike dhe të jesh i ushqyer aq mirë, vërtet fizikisht, ti kesh rrugët aty që lizat, qofshin ato të tretjes që janë po të njëjtat ato neuronet, ato gjërat. Madje edhe në traktin tretë s'ka neuronet, të cilat janë si baroreceptorë. Ti kesh rrugët të paktën mos i kesh përdorur keq ato që të kesh në dispozicion sa më shumë në mënyrë që truri jot të zgjerohet. Nëse nuk i ke, se unë kam parë tani këto fëmijët ose në moshat të reja heqin të gjithë apandesitin. To besoj nuk e kanë. Nuk besoj se kanë idenë që qelizat emergjente që i duhen sistemi tretë ruan apandesit. Apendiks, bravo. Apandesit, unë nuk e di pse i heqin. Pastaj kur trupi pëson një se sa heqi inflamacion, kot. Po, kur pëson një inflamacion, një trombozë, ndonjë gjë, kur ti këtyre i duhen to qelizat shtes në mënyrë që të filloj rifunksionoj trupi njësoj normalisht siç ishte, to nuk munden. Dhe janë pikërisht këta që nuk mund të arrin atë momentin ripërtëritjes dhe rikëmbjes. Ka shumë persona të cilët e kanë bër ose më saktë çuat rezeksion apendiksaj çuat. Kur lindin ose kuptojm se heqin, disa heqin sa më shpejt, hiqe. Po, nuk ka asgjë të tepërt. Është vezikul që është si një fshikës që ka leukocitë të pjekura të maturuara. Duhet ajo është gjë emergjente dhe ne shqyu që e kemi, domethënë në rastet emergjente ne do t'i përdorim ato në një rast helmimin, në një rast të gjitha do hyjnë në punë, sepse qoftë nga ushqimi i keq, qoftë nga mënyra ne djegim shumë eurone, ne i djegim dhe i harxojmë. Kështu që të paktën të kemi këto rezervë që të na hyjnë në punë kur të na duhen në rastet ekstreme që i kemi domethënë gjithmonë. Që ndodh në jetë, ndodh pa tjetër. Po. E gjuam pak mbarë që edhe rezeksioni apendiksit që bëhet nuk duhet bërë, pra kjo procedur ose kjo intervent kirurgikal nuk bëhet sa hape mbylsyt. Çdo organ në sistemin ton imunitar apo në tërësin ton fiziologike e ka një arsye. Apendiksi në fakt nuk është asnjë organ, por është një vezikul e cila ndodhet në pjesën ku fillon zora e trash ose koloni ascendent dhe ku mbaron zora e holl, e cila quhet me emrin jejunum ose më falni ileum, pra është zona retrocekale. Dhe kjo pjesë mban shumë limfocite T dhe B. Limfocite T dhe B janë rrazat e bardha gjaku të cilat shërbejnë për të fagocituar ose për të kapur patogjenin, i cili mund të futet me anë të njevi limfatike, mund të futet me anë të rrugëve gjakut, pra hemopoetikës, mund të futet me anë të rrugëve të tjera, të traktit e respirator, mund të futet me anë të problematikave të infeksioneve purulente, pra me qelb, infeksione cilat janë interne të organeve të brëndshme, pra ka një specificitet, ka një arsye kryesore në dërgimin e limfociteve në pjesën e zorës së trash, sepse zora e trash nuk bën treti intestinale. Zora e trash vetëm thith hidroelektrolitet për t'i dërguar kryesisht në veshka, ku bëhet edhe balancimi ose stabilizimi hidroelektroliteve, i natriumit, i kaliumit, ku në pjesën distale të tubulave glomerural bëhet balancimi ose bëhet ripërthithja e shumë acideve, e shumë proteinave, të klorit, të glukozës, madje bëhet edhe një shkatrim i këtyre mikromolekulave të glukozës, të insulinës, të glukagonit. Pra, apendiksi nuk është një organ i cili duhet hequr sa hapë mbylsyt. Në këtë emision, unë isha me të ftuarën speciale, Pranvera Xhafën, ku folëm zakonisht edhe për sistemin social ose për psikologjinë e fëmijëve të cilat jetojnë atje, se sa të shturur, se sa të mbyllur, se sa të robotizuar janë këta fëmijët atje, se sa dhe të transhumanizuar janë këta fëmijë që jetojnë atje. Sepse jo vetëm fëmijët që jetojnë në Shqipëri hasin këto probleme, por dhe fëmijët që jetojnë në shtete shumë ndryshme, madje në shtetet ku ka një sistem komunist, për sa i përket sjelljeve, për sa i përket aftësive që një fëmijë ka, i shuhen. Pra bëhet fjalë për një transhumanizëm ose për një epokë krejt ndryshe nga ajo çka kemi përjetuar. Por le të jemi shpresdhënës, sepse duke thënë keq, nuk nxjerrim asgjë në shesh, madje ne përsillim energji negative në univers ku këto rikthehen sërish me atë sistemeve feedback. E mbyllim dhe sonte, për sonte puntatën e emisionit dhe do të rishihemi në emisionet e tjera. Nga unë Luciano Bardhi,
dhe ekspertja e psikologjisë Pranvera Xhafa urojmë natën e mirë dhe mirë takofshim në emisionin tjetër.